Kto ishin paka shumë ato që unë doja të ndaje me ju, e di që kjo konferencë është një konferencë pune, ku ka një sër sesionesh dhe diskutimesh të hapura, dhe dua ta mbyll fjalën time duke u kërkuar ambasadorëve më me përvojë që të angazhohen plotësisht në nxitjen e një diskutimi në funksion edhe të ligjit të ri të shërbimit tonë të jashtëm, i cili është i domosdoshëm sot në këtë kohë që jetojmë, edhe për faktin që kemi shumë shqiptarë që janë të angazhuar në organizata ndërkombëtare, kemi shumë shqiptarë që janë të angazhuar në botën e marrëdhënieve ndërkombëtare nga rrugë të ndryshme të jetës, qoftë nga rruga e angazhimit drejt për drejt në një organizatë, qoftë nga rruga akademike, dhe është e padrejtë që ata të jenë të përjashtuar nga mundësia për të shërbyer në trupën tonë të shërbimit të jashtëm. Shëmbulli i skuadrës krijuar në funksion të antarësisë tonë të përkohshme në këshillin e sigurimit është frymëzues. Njerëz që erdhën për të shërbyer në një moment historik për diplomacinë tonë, dhe që nuk vinin të gjithë nga eksperienca e trupit diplomatik, por nga eksperienca të tjera në botën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe janë asete që ne nuk kemi luksin që t'i lëmë pa provuar që t'i shfrytëzojmë. Pastaj natyrisht secili bën zgjedhjen e vet. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe durimin, edhe ju uroj një 2 apo 3 ditësh të suksesshëm dhe pres rezultatet e këtyre sesioneve për të vazhduar së bashku punën më tutje. Faleminderit.